Një bepush tjetër për gjensilën dhe besin, ja si qëndron e vërteta. Larg zhurmave të kryeqytetit, njerëzve dhe punës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjensila, Besi dhe Ajka janë larguar nga vendi për disa ditë pushimesh. Në rrjetet sociale nuk kishin si të mungonin poza nga momentet më të bukura me njëri tjetrin, si dhe video ku tregojnë se si po i kalojnë ditët e tyre. Çifti po shijon gjithçka në maksimum, teksa prioritet kryesor gjithë sigurisht që është vajza e tyre, Ajka, të cilës po mundohen të kryojnë kujtimet nga më të bukura. Nga Miami në Florida, Gjensila na ka bërë zili të gjithve me fotot e publikuara në llogarinë e saj në Instagram, mirë po veçanërisht njëra më shumë ka tërhequr vëmendje. Këngëtarja ka pozuar buzdetit me të voglën e saj, të dyja të veshura me bikini. Mirë po fakti që Ajka i është afruar pranë barkut i ka bërë njerëzit të mendojnë se Gjensila është sërish në pritje të ëmbël. Ndërkohë në për komente këngëtaren e kanë pyetur nëse po pret një fëmijë të dytë dhe nëse ka të bëjë me Ajkën, një motër apo vëlla. Nuk është e vërtet, ka thënë Gjensila, një vëlla ose motër është në plan, por ky nuk qënë ka momenti. Pra zgjerimi i familjes është në planet e çiftit, mirë po duhet të presim edhe ca kohë për këtë lajm të bukur të shtatzanisë.